Gjëja më e keqe e dimrit nuk është fakti se jeni në luftë të vazhdueshme me hundët, as konsumimi i çajit nëse nuk e pëlqeni këtë të fundit. Jo, simptoma më irrituese e të gjithëve është një dhimbje fyti që e bën të vështirë gëlltitjen, të ngrënit ose të fjeturën. Zgjimi me një fyt me gjemba mund të jetë një tregues që një virus ka deportuar në sistemin tuaj imunitar. Ndjesia e djegjes duhet të kalojë pas disa ditësh, por ndërkohë ka shumë mënyra për të ndihmuar procesin e shërimit me metoda natyrale. Konsumoni një lukë çaji mjalt. Në sajt të vetive antibakteriale, ajo do të zvogloj inflamacionin. Gjithashtu lehtëson acarimin e fytit. Gargar me ujë deti. Kjo ndihmon në reduktimin e ëndjes së dhimbshme të indeve dhe vret çdo bakter të padëshiruar. Një e dyta lukë çaj me krip e përzieni në një gotë me ujë të ngrohtë. Bëni gargar për 1 ose 2 minuta duke u kujdesur që mos ta gëlltisni. Pini çaj kamomili. Jo vetëm që është fantastik për të qetësuar stomakun, por studimet kanë zbuluar se vetit antiinflamatore, antioksiduese të kamomilit kanë një efekt qetësues, sapo fillon të ndjesh shqetësimet e para me fytin. Shtrydhni limon në ujë të nxehtë. Disa njerëz pinë ujë të nxehtë me limon, me shpresën se mund të ndihmojë në humbjen e peshës. Por ky gjithashtu mund të jetë çelësi për zhdukjen e simptomave të padëshiruara të ftohjes. Fal fushive të saj antibakteriale, këto agrume me ngjyrë diellore krijojnë një mjedis acidik në fyt, duke e bërë më të vështirë shumimin e viruseve apo baktereve.